Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të ndërruar shikues, Allahu na falënderojmë paqja dhe bekimi qofshin me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Vazhdojmë me sqarimet. Ti nuk udhëzon ata që don ti, por Allahu është ai që udhëzon. Kjo është pjesa e jetës që Allahu dhul xhelal ja ka thonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duke thonë innaka la tahdi man ahbabt walakin Allahu yahdi man yasha. Ti nuk je ai që udhëzon ka don ti, por Allahu është ai që udhëzon ka don ai. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili u mundua një kohë të gjatë që me agjën e tij Ebu Talibin të punon që ta fut në fenë islame. Ai e ndihmonte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e përkrahte ata, qëndronte me të në momentet më të vështira, derisa në shtratin e vdekjes përsëri erdhi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "O agja im, thuaj fjalën la ilaha illa Allah. Argument kem para Zotit për ty." Mirë po, a i refuzoj të përndon fjallën la ilaha illallah dhe vdiq në besimin e etërve të ti, vdiq në irujtari dhe nuk arriti të shpëton në dunjo edhe të shpëton në hiret. Këtë regim pse e filluam me këtë shalim dhe këtë mabet? Sepse shpesh në ndodhë që takojmë me djemë të ri, që një kotë të gjatë punojnë në fushën dhe medanin e thirjes islame, dhe punojnë me njerës dhe pastaj e shojnë se ndoshta nuk ka aqë përgjigje pozitive, ftesës që e bëjnë ata dhe lodhen, dalën, boll punova, nuk po ka efekt, nuk, njerëzit janë dhënë pas epshit, njerëzit i shkojnë pas shejtanit, njerëzit nuk dojnë të udhëzohen, njerëzit nuk i dojnë mirat e islamit. I themi, ti mos u mërzit, ti mos u lodh, ti mos u dorëzo, se ti nuk është në dorë tanë udhëzimi, por është dorë të Allahut dhul xhelal. E jotja është të bësh punën, e jotja është të japësh kontributin. E jo që është të flasish njerëzve, e jo që është të atregojsh vlerën e fejës islame, dhe vlerën e regullat e fejës islame, e tjetra është dorën e Allahu dhul xhelal. Këtë e vërteton gjithashtu një hadith tjetër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në ditën e kiametit, do të vjen pejgamber i cili do të ketë me veti një grumbull të njerëzve. Tjetri do të vjen me 2-3 njerëz. I treti do të vjen me asnjë njeri. Para më do pejgamberi Allahut, i cili ka punuar në popullin e tij 10 vite, 20 vite, 50 vite, po ka edhe me sheku i kanë punuar, sikur është rasti Nuhit alayhis salam, i cili qëndroi vetëm duke e ftuar popullin e vet 950 vjet. Sa njerëz ju përgjigjen atij? Sipas komentatorëve të Kuranit thuhet 13, thuhet 18. Mirë, po përsëri kur ta ndajmë këtë numër në vitet që ai ka ftuar popullin e vet në besim, del shumë pak. Mirë, pa u dorëzu, a u nal? Jo. Pra atë shakë dëmohon edhe ne të gjithë të ndëruar shikues, të gjithë që ofshim meshkuj apo femra, duhet të mobilizojmi për të ngritë fjallën në Allahu dhul xhelal. Duhet të punojmë për të afruar njerëzit e Allahu dhul xhelal. Duhet veprojmë me projekte konkrete dhe të qarta që të afrojmë njerëzve mirësit e kësaj feje. E jo të dorëzohemi, e jo të dëshprohemi, e jo të mërzitemi. Andaj, Allahu dhul xhelal edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i theke lesta alehim bi musaitir, ti nuk je ai që dominon mendjet dhe zemrat e tyre, e jotja është të kumtosh, bellig ma unzile ileike, kumtoj atë që ta shpall Zoti dhul xhelal, përhapë atë që ta jep Zoti dhul xhelal. E udhëzimi është dorën e Allahu subhanahu wa taala, dhe kështu ka punuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kështu kanë punuar edhe pejgamberët e tjerë, kështu kanë punuar edhe sahabët, edhe ulemat pasaj, edhe gjithë na duhet punojmë. Se nëse ndalemi të rezultati, edhe si pas të zotit të bëjmë edhe punën, atër ne nuk duhet punojmë as pak, ose pejgamberi të Allahut nuk duhet të punojmë. Mirë po, jo. E mira duhet përhapet, e dobishme duhet publikohet, e bukura duhet bëhet e përhapur në mesin njerëzve, a i feja islami i ka edhe të mirën, edhe të dobishmen, edhe të bukurën. Dhe për këtë shkak, përderisa ne kemi këto vlera, nuk duhet të ndalemi. Përderisa ne kemi këto të mira, duhet të vaprapim tjerëve. Ti që nana jote nuk falet, ti që baba jote nuk falet, puno. Fundi fundit, nese kur dalin para Allahut, nuk do të kenë të drejtë ata të thënë shikoni. Ti u farë që unë nuk u farë, ati nuk u flitëshe për namazin. Ose vlaut, ose motës, në gjithë dhe, valla, po të punonim në si duhet edhe rezultatit të ndryshon dhe 100%, mirë po, dopsia jonë, mangësia jonë, mungesa e diturisë, mungesa e përvojës, mungesa e vullnetit, a vjen shejtani dhe na humb vullnetin për punë të mira, a na e shton vullnetin për punë të këqija. Kur ka një ndeshje sportive, të gjithë vlojnë. Ka një koncert, të gjithë vlojnë.
ka një muhabet thjesht të gjithë vjen, kur vjen puna e fes, atëherë na dobësohet edhe na humbet vullneti. Pra shkak, mos shiko rezultatin, vazhdo dhe puno, se udhëzimi është dorë të Allahut, nuk është dorën tone, e jo t'ja shtapësh sebepin ashtu si duhet, e pastaj ka ndonë Allahu me udhëzu udhëzon, e ka ndonë me lonë devijim elen, ajo është thjesht dëshira dhe vendimi i Allahut fuqi plot. E lutim Allahun që na bën pishtar ndriçimi kudo që gjendemi, na bën për atyre që e bartin amanetin ashtu si duhet, edhe lutim Allahun që udhëzon të gjithë besimtarët, zemrat e tyre ka Allahu dhe të udhëzon sidomos të rit dhe treja tona dhe të na bën faqe bardh dunjo edhe në ahiret. Zoti ju shpërblet. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. إن